ka një gjë ori që kampionati jonë nuk do bëhet asnjëherë po themi liga e tretë apo e katërt e Evropës. Pa diskutim. Pra janë pesë ligat më të forta, janë disa liga të tjera po themi që prapë janë konkurruese po themi, edhe pse ka një rënje të nivelit të futbollit evropian po themi përveç ligave shumë të mira. Ne kemi po themi, ne kemi shansin që është një moment në cilin ne mund të kalojmë disa nga ligat që kemi përpara, po sidomos ato ligat ballkanike, ndonjë ligë jo shumë po themi atraktive të këtyre ish Republikave Sovjetike, sepse është momenti i tillë, domethënë. Ne nuk është se kemi bërë shumë në këtë aspekt, gjithsesi ka një farë konsolidimi të ligës po themi në përgjithësi. Po edhe vetë në furnizimi që kemi bërë disa skuadrave europiane me element shumë të mirë shtrëgues në një farë mënyrë. Ka shumë lojtarë për shembull, është një moment shumë pozitiv se po themi në Serie A janë rreth 7 apo 8 lojtarë shqiptar që nuk janë pak për një vendim. Janë shumë patjetër. Pra janë shumë më shumë se po themi niveli aktual që neve kemi në futboll. Pra neve duhet ta shfrytëzojmë këtë moment. Për shembull, kur neve shkuam në European, unë mendova që neve do ta shfrytëzonin më mirë momentin. Pra sepse nuk është gjë të shkuarit në një event. Problemi është ajo legacy, domethënë çfarë ti trashëgimie i krijon nga shkuarit në një, pra ti duhet të shfrytëzosh atë moment për të rritur lëvizjen, për ta zhvilluar. Pra do të bësh një PR shumë më të madh, se në fund edhe ky është një sektor i cili ka konkurrencë me sektorët e tjerë, apo jo? Pa diskutim dhe ka nevojë për lëvizjet e veta. Shkurt e mirë se na hyri dhe sigla, lojtari i momentit, futbollisti i momentit Shqipëri. Kumbulla. Për ty. Marash Kumbulla. Marash Kumbulla. Po një djalë i ri, shumë i talentuar që po luan me Romën, shnoi edhe në, po themi në ti doje këtu brenda apo? Jo, okay, futbolli shqiptar. Është një lojtar shumë i talentuar që mua pëlqen shumë. Okej. Okay. Do të thonë është me të ardhmë shumë madh. Ai luan në klub shumë madh siç është Roma, por un kam përshtypjen që neve këtu do ta shikojmë në një nga këto klubet më të mëdha europiane. Perfekt. Do të shkëlqej domethënë.